Që nuk do tjetë e letë, të i ditë se dhe fushat të një moshë gjendje jezakonisht keqe, se rezultati asaj edhe dështumë në shumë raste para gullët, se dhe që tjetë normal me këto ekipe që luftojnë për eksistencë gjithmonë është të fështirë, me vetë faktin që i kalkulojnë se i përket rezultatet, edhe ato i boni edhe Manisheva, edhe në fund të arriti që normal e pam gjatë në lojë si ishte, për ata ishte fitu edhe barazimi, se do qytet njëve në duhet me punu në talmen për me këto ekipe si dhe mas që janë poshtë, dhe më thonë me im poshtë, me ma shumë vullet, me ma shumë energji, me ma shumë karakter, edhe kuptuat ma shumë qëtësi para gollit. Fatkesisht kemi hup 2-3 rastet, 100%. Rasti parë, pjesën e parë, Sobo Valle kalon edhe portierin edhe nuk e qëllon portën. Pa kuptim, edhe në rastin e dytë Ilir, Mustafa, poshtu, duhet me qëllu portën për me shënu. Rezultati Baraz është real në sajtë raste, për ndryshë për balë kemi pas një ekip shumë cilësore, dhe shihe kjartë që para dy ditëve kemi zhvillu 120 minuta për kupë dhe po mendoj që shihe kjartë në fushë se mungon të freskia, letarët ishin të lodhën. Jam i kënaqur me rezultat, por neve nuk na zgjedh problemin barazimit.